socialiste dhe alan edhe LSI-s. Dhe jam zgjënjur në disa raste. Tani unë dua publikisht për para popullit shqiptar, se po komunikoj. A e mbani fjallën tua juve, që nga dita e sot dhe për para këti krimi, premtoni që ky krim nuk do amnistohet? Unë do ja haj veshin Edi Ramës, ka qëtë? Sepse nuk ka bëdh me Edi Ramën tu. Po, ka bëdh me Edi Ramën. Kemi 30 vjetë që po zgjënjemi, me krimet që po bëhen, dhe pikërisht sot, këta kanë vepruar në këtë mënyrë pa pasur frikë, sepse e kujtojnë që nuk ka